jam në komitetin teknik sot për të gjitha ato çështje cilat po diskutojmë në raport me planin dhe strategjinë e rihapjes, i cili deri më tani ka qenë i kujdesshëm dhe sipas fazave që vetë komiteti teknik i ekspertëve ka miratuar, jemi treguar të kujdesshëm në raport me hapjen për të përcaktuar të gjithë protokollet e sigurisë, pasi vlerësojmë se protokollet e sigurisë janë baza për sa i përket ruajtjes së shëndetit të popullatës, pavarësisht strategjisë rihapjes, pavarësisht rikthimit në normalitet. Ne nuk duhet të harojmë që ky është një virus i cili vijon dhe qarkulloj dhe i cili duhet që të përgjigjemi me të gjitha strukturat në gatishmëri. Ne kemi hyrë në javën e 12 të epidemisë, java e 11 u mbyll me 59 raste pozitive. Kemi kaluar 1000 të prekur në të gjithë vendin dhe sigurisht 78% e tyre janë shëruar, por mbeten ende raste aktive pozitive dhe tashmë edhe puna bëhet më e vështirë për të gjurmuar kontaktet, pasi ka më shumë raste asimptomatik se raste simptomatik, pra me shenja klinike, ndaj edhe puna nga strukturat tona të terrenit duhet të intensifikohet dhe gjithashtu dhe gjurmimi i tyre. Nga ana tjetër, strategjia e hapjes do të vijoj sipas fazave që ne kemi vendosur, do të vijoj me hapjen e çerdheve dhe kopshteve nga data 1 qershor, ku protokolli për sa i përket masave të sigurisë është miratuar dhe është shpërndar për t'u përgatitur për datën 1 qershor, gjithashtu në bazë të ecurisë dhe vlerësimit periodik që ne po bëjmë çdo ditë, por edhe mbi bazë 14 ditore, do të vijojmë që të kemi edhe hapjen tjetër për sa i përket sezonit turistik, dhe sezoni turistik gjithashtu parashikon që të ketë protokolle sigurie në funksion të mbrojtjes dhe vetëm mbrojtjes që duhet të bëjmë. Duhet të kemi parasysh diçka që sot më shumë se kur kërkohet një vedije qytetare, dhe nga sjellja individuale do të varet edhe kufizimi që neve do t'i bëjmë për hapjes së këtij virusi. Të dhënat e ditës së dieshme që flasim për një rritje të numrit të rasteve në Tiranë, dhe sidomos të personave asimptomatik me moshë të re, tregon se sa të vëmendshëm duhet të jemi në lidhje me kontrollin e kësaj sëmundje dhe kujdesin që duhet kemi. Transmetueshmëria e sëmundjes vazhdon të mbetet e lartë, pavarësisht sepse në vendin ton nuk kemi qarkullim të dëndur, por Tirana vazhdon të mbetet një zonë e cila jo vetëm ka raste, po ka dhe transmetim në komunitetet të ndryshme të popullatës, prandaj duhet jemi të kujdesshëm. Situata në shërbimin infektiv paraqitet me numër më të ulur personash të shtruar, megjithatë duhet jemi realistë që personat që janë të shtruar janë në gjendje jo të mirë nga ana shëndetësore, duke pasur dhe parasysh që brenda kësaj jave, pra brenda 3 ditëve, ne kemi 2 humbje jete, që do të thotë 2 humbje jete tregojnë për vazhdimin e gravitetit të sëmundjes, pa çka se shifra është shkofor, që është shifër në 20. Kur themi është në 20, mundet që shifra të zvoglohet në ditën e vazhdim, ose mund të shtohet numri i personave të smur nga Covidi. Kjo është në vijat përgjithshme dhe ajo çka unë dua të them me sinqeritet maksimal, meqense jemi po bëhemi gati 3 muaj me këta persona, të shtruar në shërbim efektiv, të shëruar nga shërbimi efektiv, do thosha që masat e marra dhe pjesa e ruajtjes së distancimit është një element shumë i rëndësishëm për të ruajtur shifrat të ulura të pacientëve të shtruar në shërbim dhe natyrisht të për të bërë të mundur uljen e vdekshmërisë të këta persona. Faleminderit. Sfida ndaj COVID-19-s ende nuk ka përfunduar. Jemi në rrugë sipër në përballje me këtë infeksion, prandaj masat e vetë ndërgjegjësimit për kujdesin ndaj vetes, në higjienës, në ushqyerjes, rehidrimit dhe gjithçka tjetër mbeten fuqi për sot, nesër dhe në të ardhmen.